Mirëmëngjesi, ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Piazza Apollone Rovereto. Po, Mirë se erdhët. çfarë është sot këtu? Si, si. Sot zhvillohet kursi i diturisë 2026 i organizuar nga grupi i Serbisë, të cilët janë drejtuesit dhe financuesit, Suedis, po, dhe shoqëria, shoqata Besëlidhja Rovereto që jemi ne në bashkëpunim. Ju dhe me lumt, shoqatat e ju tjera. lumt, ju lumt. Ja shoh që pas kanë ardhur dhe miq këtu. Pastaj ditën para, Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Hajde pra. Ja këtu kemi një grumbull me persona. Mirëmëngjesi. Nga vini, nga vini ju lutem. Goca nga vini juve, ha një. Jemi grupi i Londrës. Si si që shkolla ju, Shqipe? Gjergj Kastrioti. Gjergj Kastrioti nga Londra. Londra. Ju lumt, ju lumt. Sa kohë keni rrugtuar ju për të ardhur këtu? Dje, një orë Dje. gjysmë. Po, një orë gjysmë avion. Kemi ku kemi zbrit, po tregojeni pra. Nga Verona. Verona. Keni ardhur në Verona, ju lumt, ju lumt. E pastaj në tren e ardh këtu. Bukur shumë, bukur shumë. Ja një gjest i bukur nga ana juaj, ju jeni mësueset. Jemi mësuese që vim nga Londra. Ju lumt, ju lumt për ardhjen tuaj. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Nga ju kemi djalosh? Londra. Ua, mirë se vini, mirë se vini, mirë se vini, mirë se vini. Ja, plot me rini këtu, nga vini ju? Nga Peja. Nga? Nga Kosova. Nga Peja. Ua, çfarë lajmi i bukur, i bukur shumë. Nga Peja, e bukur. Nesër, nesër. Mirë se keni ardhur, mirë se keni ardhur. Nga ju kemi juve. Nga vini? Nga Peja. Vini të gjithë nga Peja. Ju lumt. Ne jemi gëzuar që ju kemi këtu mes vëllezërish. Mirë se vini zonja, mirë se vini. Urojmë të na shkojmë mbar. Nga vini ju? Tim nga Suedia. Po, ju lumt, ju lumt. Edhe ju? Me Suedi. Ju lumt, hajde na shkoftë mbar. Ja, edhe njerëz të tjerë tani po pritet të grumbullohen të vinë. Dhe së pari do të shkojmë tek kambana e paqes.